Në filmin dokumentar Emmy, producenti Asif Kapadia sjell një kronik të ngjitjes dhe rënjes së këngëtares Amy Winehouse, një yll i muzikës jazz, duke shfrytzuar video amatore të regjistruara nga miq dhe producent Emmy-t, materiale nga koncerte, intervista në publik dhe seanca regjistrimi. Regjizori ka krijuar një portret magjepës të këngëtares së talentuar. Në këtë video të regjistruar në shtëpinë e saj, 14-vjeçaria Amy Winehouse shihet se zotronte një zë të pjekur me shumë nuanca, por që i buronte ëmbël si mjalt. Dokumentari i Asif Kapadias tregon se këngëtarja nuk e kishte imagjinuar kur se sa të famshme do ta bënte zëri i saj. Producenti ringjall ditët e para të famës së Amy Winehouse-it si një muzikante e re dhe i përcjell shikuesit botën emocionale dhe ulje ngritje të këngëtares deri në fund të jetës së saj në vitin 2011, kur ajo vdiq nga mbidoza e alkoolit. Ajo ishte vetëm 27 vjeç. Regjizori Kapadia nuk synon të bëjë analizën e triumfit dhe të rënjes së këngëtares, por e le atë ta tregoj vet historinë e saj. Oh, it's a bit upsetting at the end, isn't it? Përmes videove personale pa fund që ajo ka me miq dhe familjar, ai sjell fjalët dhe mendimet e vet Emmy-t. Filmi po ashtu na çon nëpër karrierën muzikore në lulëzim të Emmy-t. Ajo na tërheq me karizmën e saj. And the Grammy goes to Amy Winehouse. Demonët vetjak që e ndjekin kudo nuk mund ta zbehin zërin e saj fenomenal dhe praninë e vërtet në skenë dhe jashtë saj. Dashuria e saj për Blake-in, bashkëshorti dhe partneri i saj në drogë, shplekset bashkë me degradimin e saj emocional dhe fizik. Në dokumentar portretizohet babai i Emmy-t, Mitchell Winehouse, si një njeri oportunist që nuk e pranon dot faktin se vajza e tij është dhënë pas drogës, një kërcënim për jetën e saj. Ai e kritikon filmin si të njëanshëm. This is not the film that Amy would have wanted. Amy nuk do të kishte dashur të ishte në këtë film. Ajo nuk do të donte të portretizohej në një këngë të tillë, thot ai. Por mbi cilin do tjetër dokumentari bën shkaktar për rënien e Winehouse-it, admiruesit e saj, të cilët ran kaq keq në dashuri me të, saqë donin ta zotronin një pjesë të saj. Paparacit e ndiqin atë kudo. Mungesa e privatësisë dhe e hapësirës për vetveten ishin me kosto të lartë për artisten e brisht dhe delikate. Dokumentari Emmy i kënaq admiruesit e saj me praninë e artistes së dashur për ta, por gradualisht shkakton një ndjesi ankthi, ndërsa jep kronikën e rënimit të saj emocional dhe fizik. Filmi thekson ironinë tragjike se vet Winehouse nuk e përballonte dot talentin e saj të jashtëzakonshëm. Filmi është po ashtu një kritike ashpër ndaj kulturës popullore dhe fiksimit të tabloidëve, që shkatrojnë pikërisht